mirë se erdhët, përshëndetje. Përshëndetje. Falenderoj që bërë pjesë. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Po, më thuaj. Sa për moshkat. Po. Mirë falë të zëtë një. Vetëm për gjopi mojnë moshkat. Mhm. Edhe një tukat një të një të qenë vogële e hje ku e të një të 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 Do më të thanë, një cëpë zhelë, i cëpë bosë, mirë në turin, ka ashtë ajo shpenë, të ata shpenë cëtarë, që e kanë qitë, Shqipënis e mashtrua fa te botë, që e kanë qitë të smunje, e politikë globale, për me mytë njerëzit edhe me mënu moskat. Po ajo moskë, që e në rinë turin, si se orin, gjerë orin, që apëshën. E dhe në pa ajo shtje morën, e morën në është dhe një. I ta shtë në zoha një për talë të një televizorit. Doktorat italian kanë thanë i kanë mytë njerëzit vetë, me oksigen u kanë djekë mushnitësa, edhe u kanë putë seruma me shishër shumë. Nuk është mund e fa me mytë njerëzit, e kanë lezunë shumë për të alës i njetë. Po këtë popullë i trafë të ka politikë globale me situ e lekë betërore ta kushtetarë, e me dënë e njerëzit e me dëjtë njerëzit. Një të fruta në turishë, akum hajtë e prekë të nditë në me të me ujë, nëse së rrimirë në gojë, e hjeku një fushën gjëtë, qëfar pas të pjeko ajë, njerëzit kanë të nditë në shpi me la duhet të shëpore, qëfar pas të pjeko kjo mosë, ka prekë kjo mosë. Edhe par një gjë ba njerëzit me shkute drita ka që përdo në mushorë, kënë të bëdime. Kjo është rrënë e mashtrim, ka gjegu njerëzit mushitja u ka falë zëti jetën e ka i nysin, në tanë botë. Gjë po të në tanë botë, që ka në amë konsenë që stanë bashkë me fitu e lekë. Për nej, dhe i cëpë zënë të rishë, e dhe po më shte jetën muaj. A i më në fëjtë më agri, se gjerë i frimin e futi prapë në balkë. Zëti e ka vanë me pasruajrin, zëtëni, me që gjashë frimin. Me na blokovajrin e zëtit.